Për Presidentin e Komisionit Europian Ursula Von Der Leyen, hapja e degës së tretë të Kolegjit Europian të Bryzhit në Tiranë do të krijojë për Ballkanin Perëndimor një urë të fortë drejt Bashkimit Europian. Von der Leyen tha se Komisioni Europian do të verë në dispozicion 15 bursa gjatë 3 viteve të ardhshme për të gjithë studentët e Ballkanit Perëndimor. E mbaj mend shumë mirë, i dashur Edi, vjet për shembull, kur ishit juaj që lançuan idenë mrekullueshme për të patur një degë të Kolegjit të Europës këtu në Tiranë, në kryeqytetin tuaj të mrekullueshëm, kaq të bukur, pra Tiranën. Ishit ju që e patët të ide. Dhe e mbaj mend kur folëm që në fakt vizionin tuaj e kuptova menjëherë, ishte menjëherë shumë i qartë për mua. Do të kemi 15 bursa gjatë 3 viteve të ardhshme. Kryeministri Edi Rama në krah të Von der Leyen tha se është inkurajuese të shohësh Bashkimin Evropian që të kalojë kaq shpejt nga fjalët në vepra, si një udhëzues më i mirë për një shtet që vjen nga një epokë errët. I always think how blessed we are. Gjithnjë mendoj sa të bekuar jemi që rrethohemi nga Bashkimi Evropian. Askush nuk mund ta shoqërojë një vend që të dalë nga e shkuara e vetë e të sigurojë një shtet demokratik e funksional për qytetarët e vetë, si që bën Bashkimi Evropian. Nuk ka asnjë mësues që t'i bën nervat sopë si Bashkimi Evropian, nuk ka asnjë dyshim. Më herët përfaqësuesja e lartë e BE-s për politikën e jashtme dhe sigurinë Frederika Mogherini tha se në Kolegjin e Bryzhit aplikimet online do të nisin që nga dita e sotme. Student nga kudo në Bashkimin Evropian dhe në Ballkanin Perëndimor do të kenë këtu të njëjtën cilësim simdhënieje, të njëjtat standarde. Shumica e studentëve të Kolegjit të Evropës bëhen zyrtar të Bashkimit Evropian. Sot ne mund t'ju njoftojmë që po, do të jemi gati pra në shtator të vitit 2024 që të fillojmë vitin akademik dhe sot ne jemi gati që të çelim procesin e aplikimeve të studentëve që do të aplikojnë online,